Ky është ditari orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Publikohet lista me 15 kandidatët që do të vijojnë garën për të qenë pjesë e SPAK, përjashtohen Donika Prela dhe Besimaj Dermataj. Prokurorët e përzgjedhur duhet të kalojnë edhe vetingun për të konfirmuar në strukturën e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit tek zyrtarët e lartë. Basha dhe Meta diskutojnë për 13 tetorin, por opozita ende nuk ka qëndrim konkret për zgjedhje vendore, parlamentare dhe presidenciale. Kreu i shtetit u kthen socialistëve 3 ligje për rishqyrtim në kuvent. Parlamenti Evropian bën historinë, 60 vjeçaria Ursula von der Leyen është presidentja e parë grua e Komisionit Evropian. Me 383 vota pro dhe 327 kundër, deputetët konfirmuan kandidatën e liderëve të 28 vendeve anëtare të BE-s për pasimin e Jean-Claude Juncker. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditarin e orës 9. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni informacione edhe për të tjera tema nga aktualiteti si këto. Dhënia me koncesione kontrollit të pompave të karburantëve ka përfshirë në akuza mazhorancën dhe opozitën. Sipas PD-s, ka një vendim të gjykatës për pezullimin e tenderit. Për qeverinë, vendimi nuk është përfundimtar. Rritet pragu i notës mesatare për pranimet në universitete, aplikimi i lejohet vetëm maturantëve me mesatare mbi 6.5, ndërsa për degët e mësuesisë dhe mjekësisë, rezultatet duhet të jenë edhe më të larta. Të nderuar shikues, me zhvillimet e orëve të fundit nga politika ndërkombëtare, e nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot këtu në ekranin e A2 CNN. Voti favorevoli 383. Parlamenti Evropian ka bërë historinë. 60 vjeçaria Ursula von der Leyen është presidentja e parë grua e Komisionit Evropian. Me 380 vota pro dhe 327 kundër, deputetët konfirmuan kandidatën e liderëve të 28 vendeve anëtare të BE-s për pasimin e Jean-Claude Juncker. Para votimit, von der Leyen prezantoi dhe qëndrimet e saj për një sër çështjesh me rëndësi të cilat prekin Bashkimin Evropian. Ish-ministra gjermane tha se do të jetë një armik e ashpër për të gjithë ata që dëshirojnë dobësimin e Unionit. Gjithashtu shpreh pro shpëtimit e emigrantëve në det, reformimit të paktit të Dublinit për të drejtën e azilit, si dhe u zotua të luftonte ndryshimet klimatike përmes marrëveshjeve që mbrojnë mjedisin. Ndër të tjera, von der Leyen tha se është e gatshme të garantojë një shtyrje të re për Brexit. Në vëmendjen e presidentes së re të Komisionit Evropian do të jetë edhe zgjerimi me vendet e Ballkanit Perëndimor. Ursula von der Leyen ka një karrierë të gjatë politike, por edhe impenjim familjar, pasi është e martuar dhe ka 7 fëmijë. Presidentja e parë grua e Komisionit Evropian flet 3 gjuhë, ka një sër specializimesh dhe ka lindur në afërsi të Brukselit. Ndjekim një profil të shkurtër të saj. Emri i saj është Ursula von der Leyen. Për herë të parë në historinë e Bashkimit Evropian, një grua është në drejtim të Komisionit. Pro-evropiane e thekur që ndëron Shtetet e Bashkuara të Evropës. Trashëgimtarja e Jean-Claude Juncker është fryti një kompromisi të pranuar nga Franca dhe të mbështetur nga 28 vendet anëtare të BE-s. Ursula lindi në tetor të 1958-s në afërsi të Brukselit, që konsiderohet kryeqendër e Unionit Evropian, por mban nënshtetësinë gjermane. Ajo frekuentoi shkollën evropiane në kryeqytetin belg, ku mësoi dhe gjuhën frënge. Më pas u regjistrua në Fakultetin e Arkeologjisë në Hanover dhe vetëm pas një viti kaloi në Universitetin Münster për të studiuar ekonomi. Ursula ka ndjekur dhe një sër studimesh të tjera, gjatë të cilave njohu dhe bashkëshortin Heiko von der Leyen, ku mori dhe mbiemrin. Çifti ka 7 fëmijë dhe nga viti 1992 deri në 1996 kanë jetuar në Shtetet e Bashkuara. Karrierën politike e nisi në vitin 2001 me një detyrë zyrtare në rajonin e Hanoverit.
Nga 2005 deri në 2019, Ursula ka drejtuar disa ministri të rëndësishme në ekzekutivin e kancelares Angela Merkel, përfshirë ato të punës, çështjeve sociale dhe ato të mbrojtjes. Ideja e Gjermanës për Boen është shumë e thjeshtë, mbështet zgjerimin, politikat promjedisit dhe emigracionit, por edhe sigurin, gjithashtu kundërshton largimin pa ujdi të Britanisë nga Unioni, pasi e konsideron skenarin më të keq të mundshëm. Ndërkohë, Filip Riker, që shërben si ndihmës sekretari i shtetit, i ka thënë ministrit të jashtëm në detyrë Gencakaj se Shtetet e Bashkuara mbështesin në mënyrë absolute hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian në muajin tetor. Ministri Cakaj tha se gjatë takimit me Riker u ritheksua mbështetja amerikane për reformën shqiptare në drejtësi, model për gjithë rajonin. Caka tha se angazhimi i SBA-ve në rajon do të jetë maksimal. Theksi vije tek nevoja absolute mbylljes së çështjeve dypalshe në të gjithë hapësirën e Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, duke u përgjigjur deklaratave të tjera se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të kenë angazhimin e tyre, ka pasur reagime të cilat kanë ardhur edhe nga Kosova. Haradinaj është përgjigjur edhe presidentit Macron, kryeministri i Kosovës e bën të qartë se nuk do të rikthehen dialogut pa një kornizë marrëveshje për njohje reciproke në kufit ekzistues. I vetmi kompromis që mund të bëjmë për njohjen, thot Haradinaj, është heqja e taksës. Kërkesën e presidentit francez Emmanuel Macron për arritjen e një kompromisi mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministri Ramush Haradinaj e quan të arsyeshme, por ndërsa falenderon kreun e Elizes për sinqeritetin, siç thot, në konstatimin se të dyja vendet kanë perspektive europiane, Haradinaj e bën të qartë se Kosova nuk ka pse të ulet në tryezin e bisedimeve, pa një kornizë marrëveshje për njohjen reciproke në kufit ekzistues. Kompromisi vetëm që mund të bëj Kosova për të siguruar njohjen e Serbisë, sipas kryeministrit, është heqja e taksës prej 100%. Kompromis është nëse e hekim taksën në shkëmbim të njohjes. Pra, nuk është se nuk po bëjmë kompromis, i madh është si kompromis. Ajo që ka kërku Kosova është shumë bazike. Ne kemi kërku një kornizë marrëveshje, njohje reciproke në kufit ekzistues. Kjo kornizë marrëveshje duhet me qenë korniza për që dhe na negociojmë dhe s'ka tjetër. Duke ju referuar armatosjes së Serbisë, Haradinaj sugjeroi se edhe Kosova mund të bëjë të njëjtën gjë nëse nuk ka njohje reciproke në kufit ekzistues. Serbin po armatosim me ministrala. Për shembull, Serbia për shumë problem në armë në Rusi, edhe Franca boni një kontratë me Serbin për sisteme raketore. E ne po na thuhet smujmë janë gjitë emrin marrëveshjes se është njohja reciproke në kufit ekzistues. Mirë, çka të bëjmë na pra? Nëse nuk jeni gati për këtë, është porosi për ne, po që dhe ne të armatosem. Ne rikthehemi të rejave nga aktualiteti në vend. Përzgjidhen 15 prokurorët kandidatë që do të jenë pjesë e strukturës së posaçme antikorrupsion. Këshilli i lartë i prokurorisë la jashtë kandidimit prokurorët e dosjeve të nxehta, Donika Prela dhe Besim Ajdarmataj. Këshilli i lartë i prokurorisë kualifikon 15 nga 22 kandidatë për prokuror të SPAK. Një ushtrim i thjesht aritmetikor do t'i jap Këshillit listën e 15 kandidatëve për prokuror në prokurorinë e posaçme. Në listën me 15 emra prokurorësh të kualifikuar, mungojnë emrat e Donika Prelës, prokurore e krimeve të rënda, dhe ish prokurorit krimeve të rënda Besim Ajdarmataj. Ata janë skualifikuar nga gara, por jo nga mundësia për të rikandiduar nëse Këshilli njofton rihapjen e garës për vendet vakant. Raporti i bërë publik nga Komisioni i Posaçëm diktoi dhe mënyrën e vlerësimit të punës së kandidatëve prokuror, duke eliminuar nga ky vlerësim disa nga çështjet që janë në fazë hetimi. Nga disa kandidat u shtru për diskutim çështja nëse mund të sillnin për vlerësim aktet të dosjeve që janë në hetim. U sharu dhe një herë fryma rregullores, e cila vlerësimin e bazon në çështje të përfunduara. Në total, Komisioni ka administruar akte të rreth 400 procedimeve penale dhe pasurore. Komisioni ka kërkuar në prokurit ku ushtrojnë ose kanë ushtruar funksionin kandidatet, aktet procedimeve penale dhe dosjet të plota procedimeve penale për kandidatet për cilët ka patur informacione të tilla.
Për këto komisioni kishte debat dhe kërkoi interpretimin e Këshillit. Këshilli vlerësoi se aktet e kësaj kategorie procedimesh penale që ende nuk janë gjykuar në themel të mos vlerësohen në vlerësimin përfundimtar. Për më shumë se 6 muaj, 22 prokuror dhe dosjet konkrete kanë kaluar në lupën e vëzhguesve ndërkombëtar, të cilët kanë patur rolin e tyre në përzgjedhje. Komisioni ka vlerësuar rastet e hetimit dhe dënimit për korrupsion të zyrtarëve të lartë, përfshirë këto ministra dhe funksionarë të lartë të ekzekutivit, apo gjyqtar, prokuror dhe funksionarë të tjerë të drejtësisë. Kush është dakord me raportin dhe tabelat e vlerësimit sipas raportit komisionit? Atëherë, të gjithë janë dakord, raporti i komisionit. Ndërsa presidenti Meta ka shpjeguar se përse sipas tij ajo që e quan jo reforma në drejtësi, por ramaforma ja lë vendin pa gjykatë kushtetuese. Sipas presidentit, gjykata kushtetuese u mbajt peng përmes bllokimit dhe përmes shantazhit të dy këshillave të emërimeve në drejtësi në 2017 dhe 2018, përgjegjës për renditjen e kandidatëve për gjykatën kushtetuese, si dhe me një prokurore të përgjithshme të përkohshme të zgjedhur në mënyrë antikushtetuese. Kështu, mbretëria ramaform do të ishte e paragjykueshme, e pakontrollueshme dhe e pahetueshme nga askush, shkruan te Meta. Argumentimin e tij të gjatë, presidenti i Republikës edhe si ish kryetari i Kuvendit e lidh me dy momente, me ambasadorin Lu dhe atë të Bashkimit Evropian Vlautin. Lu i kishte pohuar më vonë se ishte keq informuar kur kishte reaguar me kritika ndaj prokurorisë për shortin e parë të KED-s, ndërsa Rama kishte sulmuar publikisht antarët. Së dyti, Meta sjell në vëmendje dakordsinë me ambasadoren Vlautin dhe Euralius për një tryezë konsultimi për funksionimin e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, procesin e zgjedhjes së tij në 2018, si dhe nisjen e procedurave për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Por tryeza sjell në vëmendje presidenti u anulua papritur dhe pa asnjë shpjegim nga misioni Euralius një ditë para zhvillimit të saj, duke braktisur edhe nismën e kreut të shtetit. Ndërsa konflikti mes presidentit dhe mazhorancës po vijon të thellohet. Brenda pak orësh, Ilir Meta u ktheu socialistëve për rishqyrtim në kuvend 3 ligje. Lëvizjet e Metës vijnë pas vendimit për të dërguar çështjen e shkarkimit të tij edhe në Komisionin e Venecias. Brenda pak orësh, presidenti Meta ktheu në kuvend për rishqyrtim disa ligje të mazhorancës. Mëngjesin e të martës ai njoftoi kthimin e aktit normativ me fuqi ligji, që ka të bëjë me privatizimin dhe dhënien e përdorim të pronave të paluajtshme publike. Presidenti vëren se akti normativ i qeverisë autorizon Këshillin e Ministrave për të përcaktuar kushtet që duhet plotësojnë kërkuesit e tjetërsimit të pronës shtetërore. Kjo sipas tij është e ndaluar nga parashikimet ligjore. Pikërisht ky delegim që i jep ligji numër 37/2019 tek organi i Këshillit të Ministrave është i ndaluar sipas parashikimeve të ligjit numër 8743/2001, i cili i kërkon që pronat e paluajtshme publike apo pronat e paluajtshme të shtetit tjetërsohen ose jepen në përdorim sipas mënyrave dhe kufive të përcaktuar me ligj dhe jo me vendim të Këshillit të Ministrave. Më pas, presidenti ktheu një tjetër ligj me fokus tjetërsimin e pronave, por këtë herë në nivel lokal. Meta shqetësohet se me ndryshimet në ligjin për vetë qeverisje vendore, këto tjetërsime nuk kërkojnë më shumicë të cilësuar, por votim me shumicë të thjeshtë në Këshillin Bashkiak. Ndryshimet e propozuara dhe të miratuara në nenin 54 dhe 55 të ligjit numër 139/2015 cënojnë kohërumin e nevojshëm të vendimmarrjes së këshillave bashkiak për çështje të tjetërsimit dhe zhvillimit të pronës në pronësi të pushtetit vendor, janë të pajustifikuara dhe nuk garantojnë mbrojtjen e interesit publik. Ndërkohë, mbrëmjen e të hënës, presidenti njoftoi kthimin e ligjit për rezervat materiale të shtetit, që i jep të drejtë kryeministrit të lëvronte me urdhër të tij mallra të rëndësisë së veçantë në këto rezerva, si ari, argjendi, platini, mjetet e rënda të transportit dhe grurin. Aktualisht këto mallra lëvrohen me vendim të Këshillit të Ministrave. Transferimin e këtyre kompetencave te kryeministri i vendit, presidenti cilëson një vendim që nuk garanton mbrojtjen e interesit publik dhe lë vend për abuzime. Nga ana tjetër, Lulzim Basha trokiti në zyrën e Ilir Metës dje dhe më vonë pas një takimi me aleatët në Selim Blu, kreu i opozitës bardhi dhe fokusin e bisedës me kreun e shtetit. Basha tha se vlerësonte propozimin e Metës për të gjitha zgjedhjet në 13 tetor, por mungoi të jepte një përgjigje të qartë nëse Partia Demokratike e pranon në mënyrë përfundimtare këtë datë apo jo.
Lulzim Basha nisi mëngjesin me një takim me presidentin Meta. Hera fundit që ai u takua me të ishte në 27 qershor, 3 ditë para zgjedhjeve. Tematike diskutimeve sipas tij ka qenë dekreti i 13 tetorit, data re e zgjedhjeve dekretuar nga kreu i shtetit. Padyshim lidhet me 13 tetorin. Kreu i shtetit mendon se 13 tetori është një mundësi për daljen nga kriza politike përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, zgjedhjeve lokale dhe siç është shprehur politikisht edhe përmes zgjedhjeve të reja presidenciale që nënkupton ndryshime kushtetuese. Pas 30 minutave në zyrën e Metës, Lulzim Basha thirrri në një takim 2 orësh në zyrën e tij aleatët dhe nuk ishte në gjendje të pohonte dhe as të mohonte qartë nëse pranon të shkojë në zgjedhje në 13 tetor. Zgjedhjet e ardhshme, ndryshe nga farsa e 30 qershorit, siç e deklaroi dhe OSBE Diri, duhet jenë për njerëzit dhe jo për partitë aq më pak, për Ymer Lalët dhe shokun e tyre Bablokun e Madh dhe oligarkët. Dhe se në këtë funksion opozita është e gatshme të ndërmarrë çdo hap për t'i garantuar shqiptarëve të drejtën e votës që është dhunuar dhe tjetërsuar përtej çdo përfytyrimi, çfarë pam edhe me 30 qershor, ku Edi Rama nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe një proces ku kandidonte vet, votonte vet, numëronte vet, tabulonte vet, dhe për të garantuar përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme një qeveri që buron nga njerëzit dhe i shërben njerëzve. Por çfarë thon aleatët e tij? Një zgjedhje do shkohet detyrimisht. Tash është data më e përshtatshme 13 tetorit, ne gjykoj unë paktën gjykoj që jo, sepse është shumë afër për të bërë në mos të gjitha, por një pjesë atyre pretendime që kemi pasur. Që kemi pretenduar? Që të bëhemi një qeveri tranzitore. Gjë e cila edhe mund të zgjidhet, edhe për tetorin, por policia është po kjo, Komisioni Qendror Zgjedhor është po ky, ligji zgjedhor është po ky, kushtetuta që të balancojë pushtetet. Në fjalorin e Lulzim Bashës dhe tërë opozitës, nuk dëgjohet më kushti i pjesëmarrjes në zgjedhje vetëm pas largimit të Edi Ramës si kryeministër. Askush nuk ka frikë me kryeministin. Ktu është garu gjithnjë me këtë kryeminist. Biles ky ka qenë. Në fakt simbolika nuk është frika për tërheqje. Jo tërheqje, po ideja që këto rregulla loje nuk vlen. Ajo çfarë bie në sy është dhe fokusimi i opozitës tek alternativa që do të paraqesë qytetarëve, kurdo që të jenë zgjedhjet. Por pas qëndrimeve politike për vlefshmërinë e dekreteve të presidentit, do të shprehet dhe Komisioni i Venecias, në përgjigjen që do t'i sjellë Komisioni Hetimor për shkarkimin e tij. Një konstatim i Venecias se presidenti nuk ka shkelur kushtetutën duke anulluar 30 qershorin, mund të jetë një arsye që të bindë palët për të gjetur zgjidhje të përbashkëta. Ndërkohë, mëngjesin e sotëm është mbledhur kryesia e Partisë Socialiste dhe mësohet se asambleja pritet të shtyhet për në datën 23 korrik. Ndërkohë dje, kryesocialisti Edi Rama mblodhi drejtuesit politik, deputetët dhe përfaqësuesit socialistë të qarqeve të vendit. Burime nga takimi i than A2 CNN se Rama ka kërkuar nga kryetarët e rinj të bashkive të kenë kujdes me sqarimet në bashki. Asnjë grua nuk do të largohet nga vendi i punës dhe ata që do të qëndrojnë do të jenë sipas meritës, mësohet të ketë qenë mesazhi i Ramës. Kryesocialisti kërkoi të mos vonohet asnjë ditë betimi i kryebashkiakëve të rinj. Mësohet se në shtator të gjitha strukturat e socialistëve pritet të rifreskohen pas zgjedhjeve në parti. Struktura e re e drejtimit të Partisë Socialiste pritet të prezantohet socialistëve në asamblen e 23 korrikut. E ndërkohë ne diskutimin mëngjesin e sotëm në studio e vijojmë me deputetën e Partisë Socialiste, zonjën Elona Gjebreja. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zonja Gjebreja, tashmë duket se Partia Socialiste është e fokusuar pothuajse 100% tek vetja fillimisht. Rifreskim strukturash, një reorganizim në parti që me sa duket do të ketë edhe një nismë të re, një refleksion të ri në radhët e partisë. Çfarë duhet të nënkuptojmë fillimisht me reorganizimin e strukturave? Atëherë, sikurse edhe ju keni parë, në mbledhjen e Asamblesë Partisë Socialiste, u vendos që do të kemi një reorganizim me disa këshilla drejtues sipas rajoneve. Dhe kemi rajonin e Shqipërisë Mesme, kemi rajonin e Veriut, kemi edhe atë të Jugut. Në pjesën e rajonit të Veriut do të jetë i kryesuar nga kryeministri zoti Rama, në pjesën e Jugut nga zoti Ruçi dhe në pjesën e Mesme nga zoti Tauland Balla. Ajo që na bën përshtypje është ndarja e territorit shqiptar në 3 zona me 3 individët që pothuajse kanë qenë figurat kryesore të Partisë Socialiste. Do të jepet llogaritë këta, si do të funksionojnë dhe si do të jenë strukturat e brendshme? Po ju them diçka më shumë, qëse ne, edhe unë si deputeti i Tiranës, isha në takimin e djeshëm që u zhvillua pra Këshilli Drejtues i rajonit të Mesëm dhe aty sigurisht që
u diskutua gjatë për sa i përket në përgjegjësisë që ne kemi mbas zgjedhjeve të 30 qershorit, për mirë administrimin e procesit mbas 30 qershorit, për tranzicionin nga bashkitë e djatha në bashkitë të majta, i cili do të jetë një tranzicion i butë, pa krijuar konflikte dhe sigurisht në bazë të meritës. Ashtu sikurse edhe konstituimin e këshillave bashkiake që ata duhet fillojnë punën dhe për të pasur mundësi që edhe ky tranzicion, sikurse thash, të jetë i plot, i qetë, transparent dhe pa konflikte. Nga ana tjetër, sigurisht ky është një takim edhe për të bërë refleksione për sa i përket rezultateve që janë arritur sipas zonave që ne kemi mbuluar si deputet apo dhe si kryetar bashkish, së bashku me kryetarët e partive, dhe do të ketë pastaj analiza të detajuara të thelluara. Dhe meqense po flisni për refleksione, ku konsistojnë refleksionet tuaja para post të zgjedhjeve? Atëre, ka shumë gjëra për të analizuar në një periudhë mbas zgjedhjeve apo në një situatë siç ishte ajo e 30 qershorit. Ne duhet të analizojmë mirë votën tonë për të parë çfarë nuk shkoi. Sigurisht të gjithë e dinë që nuk që një situatë normale, një proces në fakt që deri në ditën e fundit ne kishim merakun e administrimit dhe mos prishjes së procesit zgjedhor, dhe sigurisht pastaj pa harruar dhe pjesën e pjesëmarrjes dhe mobilizimit të gjithë strukturave të Partisë Socialiste. Por nga ana tjetër pati edhe vota të pavlefshme për shembull, apo persona të cilët nuk erdhën fare në votime. Më shumë se asnjëherë tjetër në numre. Sigurisht që kjo është ja vlen për një diskutim, një analizë plot për të kuptuar se çfarë nuk ka shkuar, çfarë është kjo vot, çfarë do të thotë kjo vot për qeverisjen, për Partinë Socialiste dhe si ne mund të rikuperojmë këto situata. Që besojmë do të jetë pjesë e agjendës së diskutimeve në datën 23. Patjetër. Në datën 23 është dita e martë, mos gaboj, është vendosur dhe Asambleja e Partisë Socialiste, dhe aty do të ketë edhe një analizë më të thellë të gjithë punës së Partisë Socialiste në nivel kombëtar, dhe sikurse e thash, tashmë vënia në shina edhe këtyre strukturave të reja, mekanizmave koordinuese, monitoruese të Partisë Socialiste nëpërmjet këshillave drejtues, mendoj që do të bëjnë që ne të çojmë përpara atë detyrë që kemi, duke mos harruar që Partia Socialiste ka nevojë për një rihapje, ka nevojë për një rifreskim, dhe kjo ishte edhe një pjesë e diskutimeve të djeshme. Duket se tashmë për rihapjen dhe rifreskimin keni filluar të mendoni me organizimin e ri të Partisë Socialiste. Megjithatë, ky është një problem juaj i brendshëm dhe pothuajse izoluar, i cili ndoshta më vonë edhe mund të reflektoj, por sot problemi i shqiptarëve dhe interesi, kurioziteti kryesor është periudha post zgjedhjeve, të cilat ishin të pazakonshme të 30 qershorit. Çfarë do të ndodhë më tutje? Kryeministri ditën e djeshme, besoj mund të ma konfirmoni dhe ju, pas ka kërkuar që betimi mos të vonohet, jetë brenda afateve, ndërkohë që e prisni ashtu e përshkrua si një sfidë kalimin e pushtetit nga e djatha tek e majta në disa prej bashkive të vendit. A i druheni këtij momenti? Jo, sigurisht ne do të vazhdojmë të ecim duke patur parasysh gjithë kuadrin ligjor, gjithë ligjet që bëjnë të mundur funksionimin normal të pushtetit vendor. Dhe sigurisht në këtë situatë zgjedhore, dy ligje prevalojnë, është kodi zgjedhor, është edhe ligji i vetë qeverisës vendore. Dhe besoj që bazuar te këto, të gjitha përcaktimet që kanë këto ligje, ne do të mundohemi që të bëjmë më të mirën, që të kemi një kalim të butë e theksova, një tranzicioni që sigurisht që të mos ketë asnjë ose të minimizojmë ato situata të cilat mund të prevalojnë mbi situatat normale dhe të na krijojnë situata të papëlqyera. Derisa e theksoni dhe po punoni në këtë drejtim, duket se është një shqetësim e momentit, ndërkohë që opozita po e vazhdon në aksionin e saj, ka thënë që nuk do të ketë pushime këtë verë dhe flasin për zgjedhje tashmë në 13 tetor, jo vetëm presidenti, por edhe palët tjera kanë filluar të diskutojnë si një datë të mundshme për zgjedhje trepalëshe madje. Këto mund të jenë të gjitha hipoteza tavoline, ne tashmë dhe besoj që të gjithë shqiptarët e panë që zgjedhjet 30 qershorit u bën, zgjedhjet 30 qershorit konfirmuan pikërisht shtetin e së drejtës, dhe në këtë shinë ne duhet vazhdojmë dhe duhet jemi dhe të këmbgulim, pasi të gjitha cënimet e shtetit së drejtës janë të rrezikshme, sigurisht dhe mund të krijojnë eksese, dhe ne pikërisht këtë nuk duam. Ne duam të kemi një siguri
për të vazhduar të gjitha ato detyrimet që kemi, por duke reflektuar dhe një siguri për qytetarët. Aq më tepër që jemi në sezonin turistik, aq më tepër që gjithë duan një qetësi, përfshirë shqiptarët brenda, shqiptarët jashtë apo turistët që vinë këtu. Po thoni se duhet kursehemi. I quajtët hipoteza tavoline. Megjithatë, këto hipoteza janë hedhur në tavolinë nga presidenti i Republikës, i cili vazhdon të jetë në detyrë dhe është mbi palët. Nga ana tjetër, a besoni se këto mund të kthehen në hipoteza tavoline të përbashkët mes jush? Gjithmonë ne e kemi thënë, kryeministri e ka thënë, eksponent kryesor Partisë Socialiste e kanë thënë disa herë, ne jemi të hapur për dialog dhe mendoj që është e rëndësishme të theksohet fakti që ne duhet të ulemi dhe të punojmë për një reformë zgjedhore. Nëse kemi patur vite të tëra kontestime të situata nga më të ndryshmet përsa i përket procesit zgjedhor, është rasti që ne, duke ulur në një tavolinë, të bëjmë të mundur një kod zgjedhor të ri, i cili pikërisht do të eliminojë të gjitha ato fenomene të shfaqura në lidhje me procesin zgjedhor në vitet kaluara, në zgjedhje të shumë viteve. Dhe në këtë këndvështrim është keqardhje që Partia Demokratike Opozita nuk vjen në këtë tryezë, sepse ka rastin që ajo të ketë të vëri veton, të japi kontributin e vet në këtë kod zgjedhor dhe në këtë mënyrë të tregojmë edhe një herë përpara shqiptarëve që jemi në gjendje të bashkëpunojmë pozit për sa të mira që janë të mira të përbashka. Zotëri Gjeprea, ju e dini që kushti i opozitës së bashkuar mbetet i panegociueshëm, është ramaik, parulla e famshme e cila vlen edhe sot, kur jemi pothuajse në mes të muajit korrik dhe po presim edhe një datë e cila mbetet e diskutueshme për zgjedhje të cilat i ka tashmë deklaruar si të vlefshme presidenti i Republikës. Për fat të keq, është e drejta e tyre të cilët të zgjedhin ato motot e protestave të tyre. Për fat keq është edhe njëherë e theksoj keqardhje që ato vazhdojnë t'i thellojnë të gjitha ato gabime dhe të futen në një rrugë të vështirë që pastaj bëjnë të vështira dhe kompromiset dhe dialogu. Kryeministri është zgjedhur me votat e shqiptarëve në momentin që do të kemi zgjedhje kombëtare në 2021 dhe kryeministri nuk do të konfirmohet, kryeministri do të jetë në gjendje të japi të lëshoj karigën. Nëse kryeministri konfirmohet, atëherë këto janë votat e shqiptarëve dhe këtu besoj që mbaron filmi. Dhe mendoj që 13 tetori është një frazë e shpërfillur nga mazhoranca qeverise deri në këtë moment. Nuk ka asnjë arsye sepse ne duhet futemi në zgjedhjen 30 tetor, ne bëm zgjedhje transparente, të qeta në datën e 30 qershorit, sigurisht ishin zgjedhje të vështira me një presion të madh psikologjik, ju e pat vetë me situata dhune të cilat sigurisht krijuan dhe një frikë dhe një pasiguri te qytetarët, por duke falendëruar qytetarët të cilët janë të zgjuar dhe arrin të kuptojnë se për çfarë duhet të shkojnë në qendrën e votimit, ne arritëm të kemi një pjesëmarrje të kënaqshme për Partinë Socialiste dhe në këtë mënyrë të kemi të certifikuara zgjedhjet e 30 qershorit. Ngelet sigurisht për të marrë konfirmimet nga KQZ-ja, nga raporti i fundit ose BODER-it, por gjitha të dhënat paraprake deri tani tregojnë që ne kemi patur një proces normal, pa ekscese, pa asnjë situata të vështira të cilat do të vinin në dyshim këto zgjedhje. Megjithatë, edhe ose BODER në gjetjet paraprake edhe thirrjet e ndërkombëtarëve, rikujtoj këtu zotin Palber, ja lën fjalën dhe vul në fund e gjykatës kushtetuese, e cila nuk është ende në këmbë fatkeqësisht dhe presim që në shtator dhe tetor të kemi lajme të mira prej saj. Sigurisht të gjithë besoj jemi të interesuar që të kemi sa më shpejt një gjykatë kushtetuese. Do të donim që të ishte një gjykatë kushtetuese të ishte krijuar pak më shpejt për arsye të situatave dhe të paparashikuara të lidhura me procesin e vettingut. Kjo gjykatë kushtetuese është vonuar, por të gjitha strukturat janë duke punuar dhe ju besoj keni parë çdo ditë kemi mbledhje të KLG-s apo të strukturat të tjera të drejtësisë të reja, të cilat janë të përkushtuara për të zgjidhur këtë ngërç. Ndërkohë kemi dhe një lajm të mirë edhe nga SPAK-u. Nuk duhet i harrojmë lajmet e mira për shqiptarët. Kemi 15 kandidaturat e para për SPAK tashmë nga dita e djeshme. Po, edhe ky është një lajm i mirë, ata do t'i nështrojnë procesit të vettingut dhe në këtë mënyrë ne do të kemi shumë shpejt dhe SPAK-un e krijuar dhe besoj që po themi vjeshta ne na gjen me një strukturë të re të drejtësisë të plotësuar, konform ligjit dhe padyshim dhe kjo është një siguri për qytetarët, qose e dëgjuat edhe në diskutimin e djeshëm apo në fjalën e djeshme që pati eksponenti i lartë amerikan në lidhje me situatën në Shqipëri,
tha që nuk diskutuet, nuk ka asnjë kompromis me procesin e reformës në drejtësi, ajo duhet vazhdoj përpara dhe do të jetë një model dhe për gjithë vendet e Ballkanit dhe Maqor. Por për t'i lënë pak sekonda jashtë zërat e jashtëm dhe për të mbetur në vend, ne flasim për pritshmëritë e mëdha për gjykatën kushtetuese që mbetet një stat shumë i rëndësishëm për vendin dhe qytetarët. Megjithatë, është vetë presidenti i Republikës i cili ju akuzon se keni bllokuar dhe mbajtur pezull vetë gjykatën kushtetuese. Besoj të kishit mundësi ta dëgjonit informacionin dhe paraprakisht. Tani, presidenti është në të drejtën e tij të ketë gjykimet, të shpreh opinionet, të japi sigurisht atë mendimin e tij për situatë të caktuar, në këtë rast bëhet fjalë për reformën e drejtësi. Mendoj që ne kemi qenë të hapur, kemi qenë shumë transparent në atë se çfarë ne kemi mbështetur për sa i përket reformës së drejtësi. Nuk më shkon në logjik që Partia Socialiste që ka qenë iniciator reformës në drejtësi, që ka luftuar shumë që kjo reformë në drejtësi të kishte një dakordsi dhe me palët e tjera të interesuara politike, që nga e interesuar që ta bllokoj këtë reformë në drejtësi dhe të krijoj një situatë kaotike. Ne jemi shumë të interesuar duke qenë dhe të qartë dhe duke qenë dhe të hapur, duke thënë sigurisht mendonim që do të bëhesh gjykata kushtetuese në një afat më të afërt për arsye të një numri të madh të daljes nga sistemi i drejtësisë të prokurorëve, gjyqtarëve, ky sistem është, kjo ngritja pra e kësaj strukture është vonuar. Kjo nuk do të thotë që opinionet dhe gjykimet e ardhura nga presidenti marrin një peshë tjetër në këtë periudhë. Sigurisht, pikërisht gjykata kushtetuese është ajo gjykatë e cila vendos për shumë gjëra të cilat janë në të drejtë kushtetuese apo jo. Nga ana tjetër, besoj që qytetarët janë të lirë të kuptojnë dhe të shikojnë çfarë po bën Partia Socialiste, çfarë po bën majoranca për sa i përket kësaj reforme në drejtësi, kush e ka mbështetur këtë reformë në drejtësi, kush janë ata të cilët duan ta bojkoton reformën në drejtësi dhe pastaj pikërisht e vendosin pëlqimin e tyre në formën e votës dhe në këtë mënyrë dhe ne ecim përpara. Ne shikojmë, nëse keni dëgjuar me vëmendje të gjitha dhe ju patjetër se jeni pjesë e medias dhe me këtë punë merreni, po nuk ka asnjë artikulim nga të gjithë përfaqësuesit ndërkombëtar që kanë ardhur në Shqipëri, qoftë të BE-s apo të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që të kenë shprehur ndonjë hezitim për këtë reformë të madhe dhe rrugën që është nisur në këtë progres. Raporti Komisionit Evropian. Në fakt reforma është quajtur model edhe për rajonin. Megjithatë, duke u referuar disa treguesve të tjerë, kryeministri u tegua autokritik për vjeljen e tatimeve dhe doganave të cilët mbetën jashtë parashikimeve. KLSH-ja kishte pak naci të cilat flasin vetëm me shifra që është prova më e mirë. Dash flet për korrupsionin në nivele galopante. Nga ana tjetër, Banka Botërore flet për 40.000 të ikur vetëm në 5 vite që janë kryesisht breza të ri. Investitor pak ta kryeministri. Nëse Partia Socialiste duhet ta vazhdojë e qetë dhe e sigurt rrugën e saj, a ka shumë vend për përmirësim dhe ndryshime? Po sigurisht, nuk kemi thënë asnjëherë që Partia Socialiste është duke punuar pa gabime, nuk ka as diçka për të përmirësuar kështu me radhë. Ne në gjithë këtë rrugtim tonin në këtë mandat të dytë qeverisës jemi duke punuar pikërisht për të rregulluar ato problematika të hasura gjatë viteve të kaluara. Dhe në fakt kryeministri tha qartë, nëse është ulur shkalla e papunësisë, është rritur shkalla e informaliteti, që do të thotë që edhe strukturat e tatimeve, sidomos ato në terren, nuk e ka bërë punën e tyre. Dhe prandaj ndoshta mund të jetë rritur vëmendja sepse informaliteti mund të ketë qenë aty i fjedhur. Jo, ato janë gjëra të cilat janë me tregues të qartë dhe pikërisht ata që merren pra me çështjet e statistikave janë në gjendje që të analizojnë të ardhurat që janë krijuar, bizneset që janë të regjistruara, bizneset aktive, bizneset pasive, si është ulur ato vlerësimin e riskut etj. Pra ka shumë persona të cilët janë në gjendje që të analizojnë këtë gjë dhe pikërisht në këtë rast kuptohet ka një sistem alarmi dhe në këtë mënyrë edhe kryeministri ka bërë dhe korrigjimin për sa i përket niveleve të larta drejtuese të tatimeve dhe duke dhënë dhe mesazhe, sepse puna nuk bëhet vetëm nga një drejtues, puna bëhet nga një ekip dhe besoj që në fakt në gjykimin tim, strukturat e tatimeve në terrene janë ato të cilët kanë përgjegjësinë më të madhe në këtë rast. Pra, korrigjimet vijnë dhe konform rezultateve të treguara. Zonjë Gjebreu, ju falenderoj që ishit të mëngjes këtu. Faleminderit juve. Qeveria ka nisur negocimin e kontratës për koncesionin e kontrollit të pikave të karburanteve pavarësisht akuzave nga opozita për paracaktimin e fituesit dhe faktit se çështja është ende në gjykim. Nga ky koncesion, privatit i garantohen rreth 60 milionë euro të ardhura kundrejt një investimi prej 600.000 eurosh. Opozita dhe mazhoranca po replikojnë në distancë lidhur me koncesionin e shërbimit të kontrollit të pikave të karburanteve.
Noa Control është shpallur operatori fitues për koncesionin 20 vjeçar dhe është aktualisht në procesin e negocimit të kontratës me Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, pavarësisht se çështja është ende në shqyrtim në gjykatën administrative të apelit. Ministria ka reaguar pas akuzave nga opozita se ky koncesion do të rrisë tarifat e shërbimit. Koncesionari do të aplikojë të njëjtën tarifë që është e aplikueshme aktualisht në përputhje me legjislacionin për meteorologjinë dhe që edhe në të ardhmen nuk do të ketë asnjë kosto shtesë gjatë gjithë periudhës së koncesionit, pra nuk do të ketë rritje çmimi. Koncesioni që vjen nga një ofertë e pakërkuar është kundërshtuar gjatë nga bizneset dhe opozita. Procedura e tenderimit është duke u shqyrtuar në gjykatën administrative të apelit pas vendimit të shkallës së parë për ndryshimin e kriterëve të pjesëmarrjes që dizavantazhonin kompanitë e huaja. Në një deklaratë për mediat, ish deputeti i Partisë Demokratike Agron Shehaj e quajti koncesionin vjedhje dhe i bëri thirrje prokurorisë të nisë hetimet për paracaktimin e fituesit. Sipas tij, ky koncesion dhe çdo kontratë abuzive e formës PPP që qeveria ka akorduar do të zhbëhen me ardhjen në pushtet të opozitës. Qeveria shpërfill vendimin e gjykatës, dhunon shtetin e të drejtës dhe kryen një vepër penale për të favorizuar një kompani në tender. Investimi prej vetëm 600.000 euro do jetë vetëm për 600.000 euro, kurse përfitimet janë shumë herë më të mëdha, pothuajse 100 milion euro. Kozgjatja për 20 vjetësh është e pajustifikueshme dhe ka si qëllim të vetëm krijimin e një monopoli. Me tarifat aktuale, koncesionarit i garantohen rreth 2 milion euro në vit të ardhura, 14.000 lek për çdo pomp karburanti në vend, përkundrejt një investimi për i vetëm 600.000 eurosh. Ministria e Financave njofton gjithashtu se koncesionari do të jetë në monitorim të vazhdueshëm dhe se kontrata jep të drejtën ministrisë të anulojë atë në rast të shkeljes së detyrimeve. Shtyhet për në shtator shqyrtimi i projektligjit të Ministrisë së Financave për krijimin e korporatës së investimeve, i kritikuar ashpër nga FMN. Sipas variantit të qeverisë, korporata e investimeve përjashtohet nga rregullat e prokurimit publik. Shtyhet për në shtator shqyrtimi nga kuvendi i projektligjit për krijimin e korporatës së investimeve shqiptare, struktura që do të menaxhojë pronën shtetërore dhe që është kritikuar jo vetëm nga ekspertët, por edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Mazhoranca dhe opozita e re kanë rënë dakord për ngritjen e një grupi pune që do të analizojë me detaje draftin e shumë përfolur. Ligji për korporatën e investimeve është hyrë me dakordsinë e opozitës dhe me dakordsinë e pozitës. Do të bëhet një komision duke shqyrtuar nga ekspertët dhe 2 përfaqësues të opozitës dhe 2 përfaqësues të mazhorancës. Do ta shqyrtojmë. Çdo gjë do të bëhet në shërbim të qytetarëve shqiptarë, sepse ligji për korporatën nuk ka transparencë dhe nuk i shërben qytetarëve shqiptarë. Sipas variantit të qeverisë, korporata e investimeve përjashtohet nga rregullat e prokurimit publik. Në varësi të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, ajo mund të marrë në pronësi pronat shtetërore dhe të bashkëfinancojë projekte investimi duke kontraktuar privatin. Mazhoranca socialiste i dha fund me ligj debatit mbi harkun kohor në të cilin duhet të shtrihet studimi i krimeve të komunizmit. Drafti i miratuar në Komisionin e Ligjeve sankcionon se periudha e luftës nuk preket, por diskutimi në sallë mori trajtat e një përballje mes pinjollëve të ballistëve dhe atyre të partizanëve. Mazhoranca e vendosi me ligj kufirin të thana Institutit të Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit, duke sankcionuar të paprekshme periudhën e luftës nacional çlirimtare. Kufiri është çlirimi. Periudha e komunizmit, objekti i këtij ligji nuk mund të jetë periudha para datës 28 nëntor 1944. Ballistët ishin të parët që reaguan. Askush, qoftë edhe deputet, nuk ka tagrin e legalizimit të krimeve për një periudhë të ngatëruar. Nëse nuk do të fshihet kjo periudhë kohore në studimet e tij, instituti, kush do të studiojë krimet e kësaj periudhe? Por çfarë keq ka? Unë jam tradhtari më zotëri, unë jam vrasi, unë jam bashkëpunëtori. Unë dua dalje e vërteta. Ju çfarë doni? Tonet në Komisionin e Ligjeve jo gjithmonë ishin të qeta. Historinë e bën historianë, nuk e bën tim. Po s'na gjykon dot ti. Ka një etik. Ka një etik. Mo gjëra mua të thoshja. A gjë fjalën time. A gjë fjalën time çfarë dike ishte. Ana edhe ta me gjyshin tonë. Po s'e bën dot me gjyshin. Demokrati Murrizi ngacmoi kolegët duke propozuar që të mos lejohen administrat dhe politik, ata që kanë qenë spion e oficer të ish sigurimit, antar të PKSH-s dhe funksionar të ish sistemit komunist. Bjeni të afirmosun dhe të zgjerojmë diapazonin e këtij ligji për politikën shqiptare. Çfarë thot ky ne? Ate që s'kan guxu kurrë me mes politik,
dhe spion të sigurimit shtetit që kanë zaptuar 140 karrigët e parlamentit. Ata që ka qeverisë Shqipërinë nga 31 mars 91. Nëse Instituti Zotit Tufa do ta bëjë si duhet detyrën për ta studiuar si duhet atë periudhën e komunizmit 44-90, edhe këto 130 spionat edhe bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit sot do të ishin me emra dhe mbiemra dhe nuk do të ishin në administratë. Me propozim të opozitës, mazhoranca pranoi të hiqte kërkesën për certifikat sigurie për gjithë punonjësit e këtij instituti, në kushtet kur ata nuk e kanë as pjesa më e madhe e deputetëve. Po si mund besojnë që certifikatën e sigurisë DSIK do ta japi Mark Ndresat, 11 vjet ish oficer sigurimi që punon atje. Komisioni miratoi ndryshimet me votën pro të deputetëve të PS-s dhe të opozitarëve që morën mandatet nga lista e LSI-s. Shpërthimi në Argjentari në zonën e ish-bllokut ndodhi për shkak të ngopjes së ambientit me gaz, që kishte rrjedhur nga njëra prej bombolave që ndodheshin në bodrumin ku punonin Sokola Alma Pire. Shpërthimin aktivizoi hapja e çelësit të dritës. Shpërthimi në bodrumin e Argjentaris në zonën e ish-bllokut ndodhi nga ngopja e ambientit me gaz, që rodhi nga njëra prej këtyre dy bombolave. Në këtë konkluzion bërritën e ekspertët e zjarfikses që kryen dhe hetimet e ngjarjes nga e cila mbetën të plagosur 5 persona, 2 prej tyre pronarët e Argjentaris në gjendje të rëndë. Në biznesin e Sokolda Alma Pires u gjetën këto 2 bombola, njëra e mbushur me oksigjen për shkrirjen e metaleve, ndërsa tjetra me gaz të lëngshëm nafte nga e cila dyshohet se edhe ka pasur rrjedhje. Sipas hetuesve ka mjaftuar hapja e çelësit të dritës për të dhënë shkëndijën e parë e më pas shpërthimin e fuqishëm. Ekspertët mendojnë se bombolat kanë qenë të pakolauduara, ndërsa ngjarja mund të ishte parandaluar nëse në ambientin ku ndodhi shpërthimi nuk do të mungonin elementët e sigurisë. Rritet nota mesatare për të hyrë në universitet. Këtë vit kandidatët detyrimisht duhet të kenë mesataren e gjimnazit mbi 6.5 për të aplikuar për shkollë të lartë, 7.5 për të ndjegur degët e mësuesisë dhe rezultate edhe më të larta për mjekësinë. Nëse një vit më parë maturantët me mesatare 6 mund të aplikoni për të ndjekur studimet e larta, si vjet është e pamundur. Qeveria ka rritur pragun e notës mesatare për pranimet në universitete, ndërsa në degët e mësuesisë dhe mjekësisë, rezultatet duhet jenë edhe më të larta. Mesatarët këtë vit ka ndryshuar. Mesatare hyrëse për themi programet bachelor është tash 6.5, ndërsa mesatarja hyrëse për programet e studimit në degët e mësuesisë është 7.5. Mjekësia vazhdon me mesatarën 8.5 e sipër dhe degët e tjera pastaj degët profesionale që janë nga 6.5 e poshtë, që themi janë është hapur alternativa edhe si në universitetet publike ashtu edhe private. Në 31 korik për kandidatët nis procesi për zgjedhje së degëve për studimet e larta. Drejtori i rrjetit akademik Arian Xhela i thotë se është i njëjti formular me 10 preferenca, ndërsa maturantët duhet bëjnë kujdes në plotësimin e tij sipas kritereve që përmbushin. Për shembull, dikush që do të studiojë një degë, po marrim informatikën në rastin. Dhe kjo alternativë të ofrohet në disa universitete, atëherë mund të zgjedhin informatikën në disa universitete dhe shikojnë kriteret hyrëse ose në një degë tjetër. Dhe kështu pak a shumë ata mund të orientohen në bazë kriterieve hyrëse për çdo universitet për të njëjtin program, se në cilën nga këto universitete ato arrin në bazë mesatarës që kanë dhe notave që kanë. Pas përpunimit të dhënave në 2 shtator shpallet lista e fituesve të raundit të parë. 35.000 janë kuotat në shkollat e larta publike, ku edhe këtë vit pranimet janë më të larta se kërkesat e të rinjve për universitet. Nga 36.000 maturant, 7% deri tani kanë aplikuar dhe janë pranuar në universitetet jashtë Shqipërisë. Pas 2 muajsh në shkollat e arsimit para universitar do të bjerë zilja e parë për fillimin e mësimit. Ministria e Arsimit Besa Shahini dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë dhe Ministria Anila Denaj për nga varet arsimi profesional kanë firmosur udhëzimin për vitin e ri shkollor. Në 16 shtator në shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme publike nis procesi mësimor. Programi për të vit shkollor zgjat deri në datën 12 qershor. Ndërkohë, Partia Socialiste ka mbledhur kryesinë mëngjesin e sotëm. Për më shumë detaje mbi agjendën e diskutimeve do të na thotë reporteri A2 CNN Marcela Karapanço, e cila tashmë është atje. Marcela, mirëmëngjes.
Mirëmëngjes Alba, Partia Socialiste, kryesia e saj është mbledhur që prej orës 9, ka pasur mbledhje të shpeshta përgjatë këtyre ditëve që do të parapri në fakt asamblen vendimi që A2CNN ka mësuar që në nisje të mbledhjes së sotme të kryesisë së Partisë Socialiste ka të bëjë me shtyrjen e datës asamblesë paralajmëruar edhe nga vetë kryeministri dhe kryesocialisti Edi Rama më datë 22 korrik, do të jetë një ditë më pas me 23 korrik në orën 16 në pallatin e kongreseve mbledhja e asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste. Burime po nga mbledhja e kryesisë konfirmojnë se shkak për këtë shtyrje është bërë një mosakordim i agjendës mes socialistëve dhe ka sjell edhe shtyrjen me 24 orë. Po të njëjtat burime konfirmojnë se deri më tani ka vijuar diskutimi për mbledhjet të cilat janë zhvilluar vetëm pasditën e djeshme, ku zoti Rama ka pasur takim me antarët, me koordinatorët e strukturës së rajonit të Veriut, zoti Balla ka pasur më pas me rajonin e Shqipërisë së Mesme dhe zoti Ruçi ka pasur takime në Fier me koordinatorët e rajonit të Jugut. Diskutimet vijojnë edhe për disa minuta, sigurisht edhe riorganizimi i Partisë Socialiste në bazë dhe detyrat që do të jepen nga asambleja e 23 korriku tashmë do të jenë në fokus të kësaj kryesie. Marcela, unë të falenderoj për të gjitha informacionet që solle këtë mëngjes. Skadra që do të provoj të ruaj nderin e shqiptarëve në Champions League është Partizani. Mbrëmjen e kësaj të mërkure, duke nisur nga ora 19 në Dalga Arena në Baku, të kuq do të kërkojnë mrekullinë në ndeshjen e kthimit kundër Karabakut. Kampionët e Shqipërisë do të tentojnë të befasojnë kampionët e Azerbajxhanit pas barazimit të 0-0 në ndeshjen e parë. Në ndeshjen e zhvilluar në Tiranë, të kuq treguan se mund të luajnë edhe për shanset e tyre ndaj një rivali që ka buxhet disa milione euro dhe në letër është më cilësor. Edhe pse sezoni sapo ka nisur për Partizanin, kjo është finalja e parë. Dielli na është rikthyer mëngjesin e sotëm, por si do t'jenë orët në vijim na e thot Tanja Porja. Mirëmëngjes. Përshëndetje Alba, përshëndetje shikues, A2CNN, në fakt që në orët e para të ditës ka patur mizotrim të kthjellimit në të gjithë territorin shqiptar, vetëm vranësira kalimtare në skajin juglindor të Shqipërisë, megjithatë nga dita e sotme dhe në vijim ka një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, pritet që të ketë kryesisht kthjellime, jo vetëm sot dhe deri në fundjavë, por edhe përtej fundjavës, megjithatë gjatë pasditeve thuajse të gjitha ditëve të mbetura të korrikut, kemi zhvillim të vranësirave lokale në zonat malore, lindore dhe në juglindje, ku do të ketë edhe rrebeshje të izoluara shiu. Për sa i përket vlerave termike, sot ka një rritje me të paktën 2 gradë në orët e mesditës, duke bërë që maksimumi në rang territori të ngjitet në 32 gradë Celsius, po ashtu dita e nesërme dhe në vijim pritet një rritje graduale vlerave termike, kryesisht në orët e mesditës, presim që të kulmojnë në fundjavë me 34 apo 35 gradë Celsius. Java që vjen sjell rritje më të ndjeshme të vlerave termike, duke bërë që temperaturat maksimale në rang territori të ngjiten sërish në 36 apo mbi 36 gradë Celsius. Tanja Porja, ne të falenderojmë për parashikimin që nuk mungoi as mëngjesin e sotëm në A2CNN. Ndërkohë është momenti të rishohim zhvillimet kryesore të këtij ditari. Publikohet lista me 15 kandidatët që do të vijojnë garën për të qenë pjesë e SPAK, përjashtohen Donika Prela dhe Besima Ajdermataj. Prokurorët e përzgjedhur duhet të kalojnë dhe vetingun për të konfirmuar në strukturën e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit tek zyrtarët e lartë. Basha dhe Meta diskutojnë për 13 tetorin, por opozita ende nuk ka qëndrim konkret për zgjedhje vendore, parlamentare dhe presidenciale. Kreu i shtetit u kthen socialistëve 3 ligje për rishqyrtim në kuvend. Parlamenti Evropian bën historinë, 60 vjeçaria Ursula von der Leyen është presidentja e parë grua e Komisionit Evropian. Me 383 vota pro dhe 327 kundër, deputetët konfirmuan kandidatën e liderëve të 28 vendeve anëtare të BE-s për pasimin e Jean-Claude Juncker. Dhënia me koncesion e kontrollit të pompave të karburanteve ka përfshirë në akuza mazhorancën dhe opozitën. Sipas PD-s, ka një vendim të gjykatës për pezullimin e tenderit. Për qeverinë, vendimi nuk është përfundimtar. Rritet pragu i notës mesatare për pranimet në universitete, aplikimi i lejohet vetëm maturantëve me mesatare mbi 6.5, ndërsa për degët e mësuesisë dhe mjekësisë, rezultatet duhet të jenë edhe më të larta.
Kjo ishte e gjitha e përgatitur për ditarin orës 9. Unë ju falenderoj që në ndoshët, bashkë ndajemi këtu dhe ritakohemi në orën 13. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.